fatikesh i skuadrës, shënuam vetë dy gola, mendoj që ishte edhe penalti. Dhe këto janë ato diferencat që bëjnë fushën e lojës. Por sigurisht, unë mendoj që Kamza ka nevojë për shumë punë, ka nevojë për në radhë parë të qetësohet, të kuptoj se me nervozizëm nuk shkojmë as sekundë. Edhe këtu do mundohemi të punojmë sa më shumë që skuadra të fitojë qetësinë, sepse nëse do vazhdojmë timin të acaruar, do t'i bëjmë dëm vetes dhe ndeshjet i ikin një pas një dhe pastaj na sjell probleme më vonë.